Kota të prokurorin, organ zbatuset e ligjit në akrim pun atje. Sa arë folë kjo e ke po që a folë i për Jablanovicin? O për mrana qeverisja bërlëg. Për shumë më thonë Masnena kjo, qysh me imbulu ato? O për mrana o qeverisja kiamet për keq. Kiamet për keq. Unë e fola për betejen e sundimit ligjit, që vlerë për endimore. Dhe vlerë e mishru me kushtetut. A për shumë të në i tha sosh betej, ta shpë thu betej. Unë e shpë kuptoj pak a zotë. Unë detyroni me inë që të... Për shpë ju kuptoj, sin që... Përpjekje, përpjekje e vendosë... Ty të kundërtoj, tha sosh betej, ta shpë thu betej. Sofizmen e ke qunë kulmë, bravo. Gabimi ma që e boni në adresim. Një qmimi që do të me dhonë për sofizm, me adhonë Halil Matoshe. Gabimi ma që e boni për gjukimin të më. Halil Matoshe s'po ku e një moti. E një, një, po. Su që Halil Matoshe sofist, ku një që kon ti e bo sofist, e po të sofizmi. Gabimi, të dëruar shikus. Nuk është pejorative. Kamera, të dëruar gabimi. Mos ndalim e prit. Gabimi tjetër. Mos e ke për ta përshëndetur kurtin? Jo, jo, jo. Jo, nuk ka politike për... Litval, okej, jenë plan... Nuk ka nga i falem batije, po... Gabimi tjetër, që bëri kryeministri Kurti në këtë zavallin e kësaj mbështetje që po vlen për... Së është mbështetje ma shumë në invokacionin etnik, se sa që dojnë shqiptarë të rranë në ligjin. Këta e kuptoj. Edhe ti për mështet... E mështetje, për pjekin e shtetit, me shtri rranë në ligjin. Kush nuk për mështet për pjekin e shtetit? Kash, këtore të këto të zicimin. Po ti dha që u e kuptoj që shqiptarë e kanë etnikishti ti. Po kjo fatale po kitë vërë. Po shikoj mërë disponimin, unë kjo pëtë folj me... Matoshe, mbyllu këtë folj, për adresimin. Gabimi tjetër që bërë është me Jablanovicin, Aleksandr Jablanovic. Oke, Jablanovicin e kemi deklaratë e shkutër. Ke fitu një banes një asja, del kryeministri me thonë ashtu. Oke, ndalu, rritëvat edhe e vazhdojmë me njerë pas deklaratës. Shfar tëtë për Jablanovicin, dorë të zemë kavallur Kam menduar se të paktën Aleksandr Jablanovic do të fitonte në Leposaveç, por ai doli nga gara më 21 prill, dy ditë para fitores së sigurt. Kam dëgjuar se ka fituar 1 milion euro dhe dy banesa në Beograd. Ndoshta nuk është sakt, por gjithsesi duhet të jetë presion tepër i madh apo ofertë tepër luksoze që e ka shtyr Jablanovicin të thotë se ai nuk do të dëgjuai menjëherë penaltin. Kurti edhe me deklarata. Këtu shpërtheu debatin teksa ne ishim duke ndjekur Matoshi natyrisht e komenton dhe vazhdimisht që po ju nuk e keni ndjekur Matoshi çfarë ka thënë. Matoshi ka thënë. Çemu na bën shkurt 20 sekonda. Po, sigurisht. Keq, për shembull keq se Ridvani tha keq. Nëse kryeministri ka fakte është mirë me qit, mirë, por nëse nuk ka fakte, po del ajo që VV-ja është prodhuesi më i madh i fake news në Kosovë. Edhe vërtet është keq. Edhe VV-ja është, domethënë, partia që për herë të parë ka instalu në sasi shumë madhe fake news-in. Këtë faqet e VV-s, dhe me thonë, për vite tona, ka një qumë njërës... 1.000 euro, 2 banesa, ishte kështu. Kryeministit nuk i takon, del me fakte, kaq. Dal kryeministit. Obre edhe nësë nuk është mirë ma... Një portal me bo me bo, sot, këtë VV-ja dhe me thonë, a, që shka boni? Kryeministit fake news. Kryeministri edhe VV-ja prodhusit me të mdhejt të fake news në Kosovë. Historikisht, s'pë foli tash. Me shkam se të tani kushtrysin shkam, tu është një, a lëshemu këtu pas ka gabuar. Kushtrysin? Këtu përshemu pas ka gabuar. Ku ki e tu o vlo? Në dhjetra, qindra, faqet të Facebookot i ka prodhu VV-ja, ka prodhu fake news. O s'pë tham që edhe mediat nuk ja huqin, ka mediat që spekulojnë, ka mediat që kanë agjend. Po prodhu si maj madhi fake news, dhjetë kusha. Absolutisht të kjo. Oke, kjo është gabim është për jalonë. Pastaj, ma tush, kur t'vjen rrave? Që jafë, shkurt pa. Ti më tha e lëqoj, u jafë gjuha rrave në që lokët. Ma tush, ti nuk je i privilegjuar i për të folë gjuha. Gjuha, që gujë që i. Ja, ku e kemi blerimin. Blerim, që...